Mbeturinat rënda, si krevat, vasku banjeje e gjërat të tjera të shtëpis, shpesh hidhe në përrug, e për këtë thjelje gjubiten qytetarët. Kjo ndodhë sepse nuk ka organizim, nuk dihet ku dhe kur duhet hidhen ato. Ndërmarja publike Higjiena Komunale Shkup, sot promovoi 5 kamion dhe në lagjen Autokomand, mblodhi disa mbeturinat të rënda. Kryetari i qytetit të Shkupit, Koce Trajanovski, me lutje drejtuar qytetarëve që të kontribojnë në ruajtjen e imazhit të qytetit. Ky është një organizim dhe mënyrë sistematike me të cilën duam të ballafaqohemi me problemet, të cilat i kemi me mbeturinat e rënda. Lutem që qytetarët ta respektojnë këtë formë të mbledhjes së mbeturinave, me të cilën do të kontribuojmë për pamje më të mirë në lagjet tona. Sotua që do prinesim da imame podobra podobar izgled vë nashit e naselbi. 4 herë në vit, në mënyrë të organizuar, do të kalojnë këta kamion në për komunat të qytetit, për të mundësuar qytetarve që t'i hedhin pa pages këto mbeturinat të brendshme të shtëpis, kurse sa i përket ditve tjera, kryetari higjienës komunale Shkup, Rakip Doqi, njoftoi se kjo bëhet me porosi dhe kushton 800 denar për një tonë gjysme. Kryetari i komunës së Gazivabës, Toni Trajanovski, theksoi se mbeturinat të rënda të hedhura në mënyrë të pakontrolluar shkaktojnë dëme të mëdha. Ata qytetarë të cilët duan individualisht ose mund të jetë e organizuar edhe në këshill shtëpiak, ne do të mundohemi dhe përmes sekretariatit, të cilët punojnë në sektorët urbane, të informojmë për ditën dhe kohën kur ato mbeturina do t'ju mblidhen. Këta 5 kamion që ka bler ndërmarja publike kanë bler prej 8 milion denarësh dhe janë të dedikuara për këto mbeturinat të rënda. Ato do t'i dërgojnë mbeturinat për reciklim në lagjen Dorçe Petrov.